Përshëndetje dhe mirë se erdhët në lajmet e orës 17:30 drejt për së drejti këtu në Report Televizion. Këto janë zhvillimet kryesore të ditës ku mes të tjera juftoj të ndiqni. Ka shkuar në 69 numri të prekurve me COVID-19 në Shqipëri. Autoritetet shëndetësore gjejnë shkakun tek hapja e bizneseve ndërsa apelojnë për zbatimin e protokolleve. Në Durrës mbyllet bashkia pas infektimit të 2 personave, në Tiranë 8 zona të nxehta. Edhe pse kishte bashkëshorten me Covid, kjo nuk I ka penguar mjekun Ardian Meta të rrezikojë jetën e të tjerëve duke shkuar në punë në spitalin e Krujës. Spitali I kërkon policisë ta izolojnë me detyrim, ndërsa mjeku ka refuzuar të bëjë edhe tamponin. Duke u betuar për ndershmëri, veja ish lideri demokrat Fatmir Hajdari ka kërkuar para trupës së vetingut konfirmimin në detyrë si gjyqtare apelit. Komisioni I pavarur I kualifikimit I ka zbuluar pasuritë, ndërkohë që edhe revokimi I vizës nga SBA-ja I rrezikon karrierën. Edhe përfaqësuesi I ONM-s I ka dërguar 6 pyetje zonjës Hajdari. Ndryshe nga Lulzim Basha që e firmosi marrëveshjen me Edi Ramën, alati I tij republikan Fatmir Mediu thot në një intervistë për Report Televizion se qeveria tranzitore dhe ndryshimi I sistemit zgjedhor duhet të ridiskutohen në tryezën politike. Pas apelit të vazhdueshëm në Report Televizion për ndotjen e lumenjve dhe katastrofat ekologjike, pastrohet më në fund lumi Tirana, sot mbetjet I lanë vendin gjelbrimit reagojnë institucionet. Ish deputetja e Partisë Demokratike Albana Vokshi ka akuzuar ministren e arsimit Besa Shahini se ka dështuar me provimet e maturës shtetërore pasi testi matematikës doli, ndërkohë që nxënësit ishin ende në provim. Presidenti francez Emmanuel Macron ka shpallur fitore ndaj pandemisë së koronavirusit dhe ka deklaruar se I gjithë territori I Francës është zonë gjelbër, ndërsa përtej oqeanit Pekini po I trembet një valë të dytë të infeksionit. Shuhet në moshën 71 vjeçare mjeshtri I fjalës së lirë Mojkom Zeqo, poliedriku I letrave shqipe, në intervistën e fundit që dha për politikën, arkeologjinë dhe botimin e tij në Report Televizion, gjende I shtruar në spital prej një jave pasi kuroi prej disa vitesh nga një sëmundje rënë në gjak, ngushëllon politika. Si çdo ditë tjetër, pas titujve të orës 17:30 fokusohemi tek intervista në studio, ku do të flasim për situatën politike, për pandeminë COVID-19, po gjithashtu edhe për provimet e maturanteve dhe për këtë arsye, me një farë ironie, kemi titulluar këtë pjesë interviste Shqipëria PPP, pandemi, provime dhe politikë. Kam kënaqësinë ndaj studion me drejtorin e televizionit Klan Plus, gazetar dhe analist I njohur, zotin Mentor Kikia. Zoti Kikia, faleminderit që jeni me ne në studio. Kënaqësi, faleminderit juve. Do doja ta nisnim pikërisht nga një reagimi juaj që ka bërë bujë në rrjetet sociale, sa u shpërnda masivisht edhe nga qytetarët në lidhje me ministrin e arsimit Besa Shahini dhe mbi mënyrën se si duhet të kishte reaguar përballë protestës së maturantëve. Ju thoni mes të tjerash që sidoqoftë edhe një maturant I vetëm po të protestojë, duhet të ketë një ekip ekspertësh që ta diskutojë tezën e tij dhe gjithashtu pra t'i marrë përsipër ato kërkesa që ai ka. Është vërtet kaq serioze? Pra maturantët e kanë vërtet kaq seriozisht kur protestojnë për të drejtat e tyre, apo dikush tjetër për shembull nga dembelizmi për të mos mësuar dhe zgjidhja më e mirë është dalin protesta për të shmangur provimeve? Ajo që ka më shumë nevojë sot është të sqarohet situata. Po. Në vend që të gjenden arsye për të mos u përfshirë në një investim serioz për të provuar nëse teza ka apo jo probleme, është gjetur zgjidhja për ta politizuar protestën, apo më saktë për të gjetur arsye tek politizimi I protestës, pasi për hir të vërtetës partitë politike në Shqipëri, kryesisht ato që janë opozitë, sa herë ka protesta, qoftë këto për arsye mjedisore, qoftë për arsye shkolle, interferojnë për të shfrytzuar dhe në një farë mënyre e themi që kjo është drejt opozitës. Megjithatë nuk është ky problemi. Përse aty ka patur edhe njerëz të forumeve rinore partijake. Pyetja që shtrohet është, kanë apo jo të drejtë maturantët? Unë nuk ma përsipër dot them që teza bënte apo nuk bënte, ishte e vështirë, apo e lehtë, e thjeshtë, sepse nuk jam specialist I fushës, por di që ky vend ka boll njerëz të mirë, të aftë, të përgatitur, të ndershëm, mësues profesionist të vjetër, pa poste, të cilët janë në gjendje të ndajnë për momentin interesin e pushtetit nga interesi I qytetarëve dhe në këtë rast I maturantëve I kësaj gjenerate. Dhe kjo gjë duhet bërë. Nëse realisht teza ka patur probleme, ka qenë më e vështirë duke patur parasysh edhe situatën e pranverës së këtij viti, ku mësimi shkollat u mbyllën, mësimi u bë online etj. Edhe me tërmetin që kemi kaluar, pra ka qenë një vit që më shumë nuk është bërë mësim se sa është bërë, po. I tmerrshëm në të gjitha drejtimet. Nëse ajo tezë ka patur probleme me mënyrën e hartimit të pyetjeve, kanë qenë jashtë programi siç pretendohet për një sër pyetjesh nga maturantët, dhe
Këtë e konfirmonin specialist dhe për këtë po jam I sigurt pastaj, sepse gjatë gjithë këtyre ditëve kam dëgjuar dhe lexuar boll intervista të mësuesve të gjuhës, letërsisë, pedagogëve të fakultetit, të cilët janë absolutisht kompetent dhe për këtë nuk ka nevojë ti jap firmën as unë as kush tjetër, pasi është gjithë karriera atyre duhet të kishte një protestë më herët, pra duke marrë parasysh se ka patur ankesa për pas tërmetit 26 nëntorit, për shembull që nxënësit nuk janë informuar sa duhet, mësuesit nuk I kanë marrë pagat e plota, edhe gjatë pandemisë me mësimin online nuk krijuan problematika. Shiko, protesta është një formë e reagimit qytetar. Nuk, edhe sikur të mos kishte fare protestë, do mjafton të ky reagim publik në rrjetet sociale, sepse rrjetet sociale duhem apo nuk duhem, sot janë një formë kuvendimi masiv, kryesorja, ku njerëzit shprehin shqetësimet, mendimet, qëndrimet e tyre. Dhe nëse x mijë njerëz shfaqin një problem, atëherë ministria nuk ka pse dali t'i bëjë oponencë këtij qëndrimi, por e ka për detyrë. Ta sqaroj. Nëse këto njerëzit kompetent do thonë që jo, teza është e rregullt, teza është e lehtë, më e lehtë se vjet, atëherë këto njerëzit që dalin protestojnë, datritë themi shkonin në shkollë dhe mësonin. Nëse ka problem, nuk është fare për turp të thuhet që na falni, kjo tezë nuk është ajo e duhura, hajde e bëjmë provimin. Nuk ka pse ndaj një reagimi qytetar, aq më shumë kur ky reagim vjen nga një target I shoqërisë siç janë maturantët 18 vjeçar, të reagohet me një lloj agresiviteti, me një lloj paragjykimi, me një lloj paragjykimi etj. Se në fundit këta të rinj nuk do duhet të mësohen thjesht për të bërë mësues, inxhinier, mjek apo. Por këta duhet mësohen në radh parë për të qenë qytetar të lirë, për të qenë qytetar agresiv, jo në kuptimin e keq fjalës, por qytetar aktiv, qytetar që nuk nënshtrohen, qytetar që nuk pranojnë mashtrimin nga njerëz të tjerë. Pra prova më e madhe apo provimi më I rëndësishëm I jetës tyre nuk është thjesht matematika, por është provimi që këta të bëhen njerëz të ndershëm. Edhe një pyetje tjetër përpara se të zhvendosemi tek politika. U intereson pushteteve të edukojnë masat? Se kjo duket pastaj se shpjegon çdo gjë me sistemin arsimor në Shqipëri. Nëse do flasim për teori të mëdha në nivelin makro, pushtetet nuk I interesojnë që të kenë shoqëri të civilizuara, të kenë shoqëri aktive, të kenë shoqëri që reagojnë, që protestojnë, që dalin në rrugë, sepse këto lloj shoqërish nuk e pranojnë diktatin, këto lloj shoqërish nuk pranojnë nënshtrimin, nuk pranojnë vjedhjen, zhvatjen e kështu me radhë. Në shoqëri diktatoriale, popullit nënshtrohen edhe përmes ignorancës. Po të shikojmë, historia na ka mësuar që demokracia është pasuri e qytetarëve apo e shteteve që gëzojnë pasuri në aspektin ekonomik, por gëzojnë edhe në nivel kulturor. Pra pa arritur nivelin kulturor, këtë që pretendojnë për demokraci. Absolutisht, sepse njerëzit pa nivel kulturor, njerëzit që nuk gëzojnë me të gjitha njohurit, informacionin për të drejtat që kanë, për të drejtat që duhet të ushtrojnë, është pamundër ta bindesh ti thuash dil dhe reago, dil dhe kërko, dil dhe protesto për atë gjën që të përket, por ti nuk e di që të përket. E qartë. Zoti Kikia, u zhvendosemi tek zhvillimet politike që sigurisht janë të pashmangshme në Shqipëri. Një kërkesë e deputetëve të opozitës parlamentare, mbështetur edhe nga zoti Adnur Shameti si deputet socialist apo edhe e zonja Arem Lala, pra mbështetje socialistëve, por një deputete e PD-s, kanë ngjallur edhe një herë debatin se në fakt është vetë zoti Rama që ka futur opozitën parlamentare për të mos lejuar koalicionet siç ndodhi në 2017 dhe për ta fituar I vetëm sepse I trembet koalicionit PD-LSI. Si shikoni këto zhvillime të rëndësishme në politikën shqiptare dhe më pas për të folur edhe për reformën zgjedhore, çfarë u bë që duket se u bë reformë por gjë nuk ndryshoi? Politika shqiptare ka qenë gjithmonë një kuic. Në vend të prezantimit të platformave ekonomike, sociale, për arsimin, për shëndetësinë, ato që thamet deri tani, politika shqiptare më shumë ka luajtur me matematikën se si mund të fitojë zgjedhjet pa shpalosur ide. Jo ndershëm, thënë qartë. Jo ndershëm. Këtë radhë është jo ndershëm, por ndershmërisht. Ndershmërisht, po. Sepse faktimi pa ndershmërisë me koalicione para apo pas zgjedhore, historitë e vjetra që kanë ndodhur në këtë vend me nga 2-3 deputet që caktonin fatin e vendit për 4 vite. Me të famshmin dushk, ku nga një fshat dolën 9 deputet, pra të gjitha makinacione elektorale, të cilat prodhojnë pushtet. Në vend të partitë
kur tashmë po troket, le të themi, viti elektoral që është viti tjetër, në vend që të dëgarojnë me platforma ekonomike, çfarë do bëj apo çfarë pretendon të bëjë njëra palë dhe çfarë pretendon tjetra për t'i treguar qytetarëve se kush është më i miri për të bërë më të mirën për njerëzit, janë vënë në këtë garë investohen në këtë garë e makinacioneve të kulisave të këtij kuicit që çfarë të bëj unë që të pranoj një mekanizëm zgjedhor të tipit që të kontrolloj listën, por të kushtozoj faktin që mos ketë koalicione, që PD-ja dhe LSI-ja të mos bëhen bashkë, sepse po të mos bëhen bashkë nuk marrin kaq hipotet, po të jenë veç e veç, njëra do marrë më pak, tjetra më pak dhe të dyja bashkë pas zgjedhjeve nuk e bën dot 70-ën e famshme, 70-ën. Këto janë prapaskenat e ndyra që kanë ndodhur dhe po ndodhin dhe besoj që do vazhdojnë ndodhin në politikën shqiptare, ku ndershmërinë përpara qytetarit e kanë zënë makinacionet për t'ia marrë votën dhe jo për ta marrë. U pëlqen qytetarëve shqiptarë kjo gjë se duket sikur janë të kënaqur dhe e shikojnë më shumë si një ndeshje futbolli sesa si fatin e tyre në tavolinë. Nuk është çështje i pëlqejnë apo nuk i pëlqejnë qytetarët. Pjesa më e madhe është nivel nën mesatare në formimit kulturor social, është ajo që folëm deri tani, sepse prandaj kali shi në lëmë, sepse nuk ka kush e ndalon, por është shoqëri e varfër që i nënshtrohet shpejt qoftë shantazhit, qoftë premtimit, aq më shumë që në Shqipëri qytetarët shantazhohen me vendin e punës, dhe blihen në shtëpi, absolutisht dhe blihen. Që është pasaj më e rënda se dakor, po i kuptojmë deri diku vendin e punës, po për shembull për një 50.000 lekë që votën është pak më e rëndë. Të gjitha këto çojnë në deformimin e votës, çojnë në deformimin e demokracisë si nocion dhe për të qenë të drejtë dhe të ndershëm deri në fund, duhet të pranojmë që në Shqipëri vota nuk prodhon pushtet. Pushteti paracaktohet thjesht dhe më pas është qytetarët certifikimi. E certifikojnë, e notarizojnë edhe përmes kësaj vote. Në Shqipëri zgjedhjet nuk vidhen më si në 96-ën, ku ka qenë viti më skandaloz i procesit zgjedhor, kur përveç se vidheshin me kallash, ka pas raste kur makina policisë që shkonte të merrte kutitë e votimit në një qendër votimi, ndalonte rrugës, hidhte në pru ato që kishte të mbushura me votat e qytetarëve dhe kandidati humbte edhe votën e tij pastaj. Dhe pastaj një kandidat humbte edhe votën e tij, një kandidat fitonte 115%, sepse fusin më shumë vota nga ç'kishte numri zgjedhësi. Nuk bëhet më kështu. Votat tani, procesi zgjedhor më saktë manipulohet përpara se të shkohet në votime. Pra nuk është se do ndryshojë gjë reforma zgjedhore. Ditën e votimit zgjedhjet mund të jenë vërtet të qeta. Njerëzit shkojnë, votojnë, por ky proces është manipuluar paraprakisht pikërisht përmes këtyre mekanizmave, koalicione, përmes presionit, premtimeve. Shumë e qartë. Ky i forti këtu do marrë një koncesion në këtë sferë të ekonomisë, ky garanton gjithë farefisin, fshatin përmes premtimeve tjera. Gjithë kjo ka çuar në deformimin e tmerrshëm të demokracisë në Shqipëri, duke e shndruar këtë një lloj demokracie tribale ku njëri përmes paras, ndikimit, influencës kontrollon votën dhe prandaj jo më kot partit në përlagjet qyteteve apo në përfshatra kryesisht i vendosin marrëdhëniet me këta njerëzit e fortë. Nuk është rastësi pra që këta janë afruar nga politika. Nuk erdhën këta dhe i ranë derës së partisë me shken për të brenda. Ishte partia që i tërhoqi gradualisht një nga një për t'i patur si sekser me qytetarët. Konkretisht, rotacion në vitin 2021 duke marrë parasysh se në gjendje është opozita dhe premtimet e Edi Ramës që tani më ka shtrirë në 10 vjet edhe TVSH-n, edhe tatimin mbi fitimin për bizneset e vogla deri në vitin 2030, do të kemi një Erdogan në Shqipëri, thënë qartë, apo mund të kemi një rotacion politik? Të ishte qeveria më e mrekullueshme, 3 mandata janë shumë. Absolutisht janë shumë, por problemi jonë si shoqëri është që ndërsa duam të zëvendësojmë një qeverisje, kthejmë kokën atje ku duhet të jetë fidanishtja e qeverisë së re, nuk e shkap me dorë, dhe unë nuk dua që qeveria e socialistëve të largohet vetëm sepse ne nuk e duam më. Ky ka qenë problemi i madh i joni. Ne nuk kemi votuar asnjëherë më të mirin. Ne kemi votuar më të keqin, më të vogël. Ne nuk kemi votuar alternativën më të mirë.
por kemi votuar për të larguar qeverisin e cila ishte shndruar ndërkohë në alternative keqe. Në të njëjtën mënyrë, ne larguam Nanon dhe rikthyem Berishën në 2005. Në të njëjtën mënyrë larguam. E pa precedent, nuk ka ndodhur në asnjë vend të botës, edhe në vendet ku zgjedhjet shoqërohen gjithmonë me luftra civile, që një udhëheqës, siç ishte Sali Berisha, ta largosh me një kryengritje të armatosur të dhunshme që ne bëm në 97-ën, dhe ta mirëpresësh me pas 8 vitesh, ta rikthesh me një proces zgjedhor të drejtë, të lirë dhe të mirë pranuar, siç ishin zgjedhjet e 2005-s, të pa kontestuara nga askush. Pra, ky është një precedent që ne kemi themeluar si shoqëri. Pse bëm këtë? E bëm sepse menduam që duhet larguar patjetër Fatos Nano. Dhe automatikisht kthyem Berishën. E njëjta gjë në 2013. Absolutisht pra. Në çdo proces zgjedhor ne thjesht kemi votuar për të larguar qeverinë e cila e ka mbushur kupën. Dhe kemi sjell afërfe opozitën. Në fakt duhet ndodhi ndryshe. Ne duhet votojmë për opozitën e cila do vijë në pushtet sepse kjo ka një alternativë më të mirë se qeveria. Është alternativë sot më mirë se qeveria duke marrë parasysh me një krahasim të parë. Shiko, programet ekonomike, premtimet janë pak a shumë të njëjta. Kjo po, tek realiteti më shumë duke parë se çfarë figurash. Unë do dua ta shikoj apo ta vlerësoj Partinë Demokratike jo thjesht nga premtimet ulja taksës, do heqim PPP, do bllokojmë këtë, do bëjmë atë, sesa nga një performancë në tërësi si formacion politik. Shumë e qartë. A është Partia Demokratike një grupim politik sot që prodhon frymëzim, sepse në fundit që unë ta besoj një forcë politike, nuk duhet nisëm thjesht nga lideri, por nga gjithë kompleksiteti i energjive të reja që ka, i ideve që sjell, i frymës së re që sjell. Ne nuk kemi sot nevojë thjesht për të ndërruar qeveri. Kemi 30 vjet që ndërrojmë qeveri ndaç të majta, ndaç të djatha, që s'merret vesh kush është e majta, kush është e djathtë, por kanë rezultuar të gjitha njësoj. Të gjitha mbështetëse të oligarkisë ekonomike dhe financiare, të gjitha me nivel shumë të lartë korrupsioni, të gjitha të lidhura me njerëz të botës së krimit. Atëherë pyetja që u ngre, a kemi në nevojë, duke e pranuar afërfe qeverisjen e korruptuar socialiste, që të ndrojmë një qeverisje të korruptuar me një parti që ka ende të njëjtin strukturë njerëzore që u largua para 8 vitesh nga pushteti vetëm për shkak të korrupsionit? Çfarë do sjell ndryshe? Partia Demokratike do duhej që për t'i shpëtuar asaj shpërbërjes totale, do duhej që gjatë kësaj periudhe të mos synonte pushtetin, por të synonte rinovimin e saj të plot. Partia Demokratike ishte simboli i korrupsionit kur iku në 2013. Dhe është pamundur që këta njerëz ti marrësh, të ndrosh veshjet, ti lash dhe nxjerrësh në vitrinë të thuash ky është ministri i ardhshëm. Jo. Pavarësisht se ne nuk shquhemi për kujtesë të fortë, për të mbajtur mend të këqijat që na bën politika mbi kurrizëm. Por ka gjë shqiptarët të mbajnë mend. Që këta njerëz për të cilët socialistët betoheshin që sapo të vinë në pushtet do i shikojmë në burg, sot po i shikojmë një pjesë të tyre duke bashkëqeverisur. Dhe një pjesë tjetër në pritje për të ardhur sërish në pushtet. Jo. Cili është roli i ndërkombëtarëve në gjithë këtë situatë? Janë gjithmonë me çdo politik që është në pushtet, se në 2011 pas 21 janarit tha zoti Arvizu Berisha është burr shteti, sapo kishin ndodhur 4 vrasje, kështu që ne kemi një perceptim paksa të egzageruar për ndërkombëtarët. Ja kanë dhënë vetes duke ndërhyrë dhe duke na ulur me zor. Jo sepse nuk kanë rol. Rolin kanë absolutisht përtej çdo logjike. Ndërkombëtarët arrin të marrin vendime këtu që të cënojnë në mënyrë flagrante sovranitetin e një vendi i cili është i pavarur, është antar i NATO-s. Mjafton të mendosh që ajo që quhet reformë zgjedhore u hartua në një tokë të huaj, në zyrën apo në rezidencën e ambasadorit huaj dhe u shkrujt dhe u firmos në gjuhën angleze. Shumë e saktë. Ndërkohë që ishin 4 aktorë të politikës shqiptare dhe mund të bashku dhe me ekspertët, 4 ishin kokat kryesore. Mund të ishin marrë vesh në çdo mjedis të mundshëm shqiptar. Pra, roli i ndërkombëtarëve absolutisht shumë i fortë. Por ajo që ne perceptojmë është që po e thanë ndërkombëtarët është në të mirë të Shqipërisë, është në të mirë shqiptarëve, jo. Ndërkombëtarët e shikojnë në aspektin makro.
nuk e shikojnë Pra në Shqipërinë interes të vendit të tyre. si një vend ku do bëjmë ca gjëra që janë në interes të popullit, në interes të atyre që s'kan ku të shesin domatet, në interes të atyre që s'kan ujë për të pirë apo atyre që s'kan ujë për të vaditur e kështu me radhë. Në Amerikë apo në Bruksel, Shqipëria shikohet me dron nga lart, që është një bache e rajonit dhe shikohet në të cilin e rëndësishme vetëm mos hyj Rusia, pastaj se çfarë bëhet tjetër? Është rëndësishme që të ruhen ca balanca gjeopolitike, të mos ketë influencë ruse kineze, të mos ketë një shtet që nxit më pas edhe në Ballkan duke marrë parasysh, dhe kushdo që është në pushtet këtë gjë e di. Mjafton të rrish shurt, mjafton të mos trazosh, edhe nëse këto bien dëm interesat e shoqërisë tënde, të popullit tënd, të vendit tënd, për ndërkombëtarët është në rregull, ky është udhëheqësi i mirë. Ndërkombëtarët nuk janë të shqetësuar. Nëse ka lek apo jo, dikush i për të paguar qeran e shtëpisë, i del apo nuk i del rroga një qytetari të zakonshëm apo të nivelit mesëm e kështu me radhë. Në këtë kontekst politikanët tanë e dinë shumë mirë se si duhet sillen me ndërkombëtarët. Ndaj dhe edhe Sali Berisha mori atë falënderimin në qytet burr shteti edhe pas asaj që ndodhi. Dhe kur janë për shtet, gjithë burra shteti janë këta me ndërkombëtarët. Problemi është se nuk janë burra shteti për qytetarët. E qartë. E mbyllim kështu. Shumë faleminderit zoti Kikia, është gjithmonë kënaqësi ta ndajmë së bashku studion. Ishim në këtë komunikim të drejtë për drejtë këtu në studio me drejtorin e Klan Plus, zoti Mentor Kikia, diskutuam zhvillimet më të rëndësishme politike, pak publicitet, rikthehemi pas pak me zhvillimet kryesore të ditës. E dini që me aplikacionin EasyPay mund të bëni pagesa nga celulari edhe pa pasur llogari bankare? Mbushni llogarinë me para në dorë në një nga 400 pikat EasyPay me kartë krediti ose debiti apo direkt nga llogaria bankare. Zgjidhni dhe paguani për mbi 30 shërbime të ndryshme. Regjistroni faturat dhe njoftohuni në kohë reale për detyrimet e reja. Me EasyPay, jeni vetëm një klikim larg koncerteve, festivaleve, konferencave apo eventeve sportive më fantastike të momentit. Butoni EasyPay ju mundëson të bëni blerje online në më shumë se 50 tregtar dhe 20 kategori të ndryshme, edhe pa pasur një llogari bankare. Jo më rreth të gjata, shkarko aplikacionin EasyPay tani dhe regjistrohu falas. Në Telekom përsëritim smartphone-et më të mirë të sezonit dhe kombinuar me planet A i mundësojnë për ty në ulje ekskluzive. Zed Samsung Galaxy A20 për super selfies ose Samsung A30 me kamerë të trefisht online ose në çdo dyqan Telekom. Pas ushqyerjes gjatë natës, stomaku i bebis tuaj zgjerohet. Por ndërsa flen, barku i tyre kontraktohet. Kjo mund të bëjë që disa pelena të zakonshme të kenë boshllëqe dhe rjedhje. Pelenat në formë mbathje pa amperspens me 360 gradë futhitje që përshtatet me trupin duke ndihmuar në parandalimin e boshllëqeve dhe rjedhjeve për një gjumë të qetë gjatë natës. E dua barkun e vogël. Një Pampers i barabartë me një natë të thatë. Red Helix Plus, produkti 100% natural për sëmundjet e artritit, osteoartritit dhe reumatizmës. Ka mbi 100 lloje të artritit dhe 1 në 3 persona në të gjithë botën janë të prekur nga këto kategori sëmundjesh. Nëse ju keni ndonjë nga simptomat e mëposhme, dhimbje të nyjeve e cila përkeqësohet kur lëvizni, kërcitje të nyjeve dhe ëndje të nyjeve, lëndime te sportistët, mungesë lëvizshmërie të nyjeve sidomos të kupave të gjunjve. Nxitoni të blini Red Helix Plus, i vetmi suplement 100% natural në trajtimin dhe kurimin e sëmundjeve të artritit, osteoartritit dhe reumatizmës. Tashmë formula e tij e avancuar dhe e certifikuar në BE me alantoinën e kërmillit, e cila ripërtërin lëngun sinovial, duke sjellë përmirësim të dëmtimeve në ligamentet tuaja. Kërmilli është e vetmja gjallësë që ka aftësi të ripërtëri guaskën e vet. Fal proteinës së alantoinës, pikërisht kjo protein do të rikuperojë dëmtimin e kërcit tuaj. Blini tani një Red Helix Plus për vetëm 3.490 lekë dhe përfitoni dhuratën e parë, aparatin kundër gërhitjes. Por nuk është një. Tani në paketimin e ri keni 2 antigërhitje, një për ju dhe për partnerin tuaj. Blini tani 2 Red Helix Plus për vetëm 5.990 lekë dhe përfitoni dhuratën e parë në smartwatch model 115 Plus. Kompania Red Group sjell risi me kremin Lenuadol 10, tashmë me një formulë më të përqendruar fal nanoteknologjisë. Lenuadol 10 i përbër nga lulja e arnikës, e cila ka aftësi anti-inflamatore, dhe zhardhokët e bimës kthetra e djallit, e cila përthith lehtësisht lagështirën në trupin tuaj.
Lenuadol 10, fal nanoteknologjisë, përthithet lehtësisht vetëm nga qelizat muskulare që janë të prekura, nga sëmundjet e artritit, osteoartritit dhe reumatizmës, nga dëmtimet të ndryshme sportive, nga spondilartroza, nga nervi shiatik, hernia diskale dhe borsiti. Aplikimi mbi shtresën e lëkurës ku ju ndjeni dhimbje dhe shqetësim, fal formulës më të përqendruar do të veprojë vetëm drejt qelizës që ka nevojë për rikuperim. Kjo sjell efekt më të menjëhershëm dhe të specifikuar. Blini tani Lenuadol 10 për vetëm 2490 lekë. Red Shop sjell në çdo dyqan gigantin Galeo. Kozmetika franceze tani është stacioni juaj në Red Shop. Linja kozmetike për mirëmbajtjen e fytyrës, ajo që ju ka munguar. Risi, kremi me qumshtin e gomaricës. Për më shumë informacion, na kontaktoni në 044 33 24 33. Na vizitoni në dyqanet Red Shop. Tashmë jemi me dyqan të ri në Kamës, 40 metra nga stacioni autobusëve Bulevardi Blu. Red Group, gjithmonë një zgjidhje për ju. Në Telekom, përsidhim smartphone-et më të mirë të sezonit dhe kombinuar me planet A, i mundësojnë për ty numri ekskluzive. Zed Samsung Galaxy A20 për super selfies ose Samsung A30 me kamerë të trefisht online ose në çdo dyqan Telekom. Përfitoni nga super ofertat në Brunes për të arreduar të gjithë shtëpinë tuaj. I gjithë tualeti juaj për vetëm 299 euro. 150.000 m2 pllaka në ofertë me shumë llojshmëri modelesh. Pllaka duke filluar nga 3 euro. Laminat 4.9 euro. Set hidrosanitare 94.9 euro. Të gjitha për vetëm 299 euro. Por nuk mbaron me kaq. Kuzhinat me elektroshtëpiake për vetëm 1399 euro. Dhoma gjumi 499 euro. Dyshek 125 euro. Karrige për vetëm 39 euro. Në të gjitha pikat Brunes. Pas ushqyerjes gjatë natës, stomaku i bebes tuaj zgjerohet. Por ndërsa flen, barku i tyre kontraktohet. Kjo mund të bëjë që disa pelena të zakonshme të kenë boshllëqe dhe rjedhje. Pelenat në formë mbathje Pampers Pants me 360 gradë futhitje që përshtatet me trupin duke ndihmuar në parandalimin e boshllëqeve dhe rjedhjeve për një gjumë të qetë gjatë natës. E dua barkun e vogël. Një Pampers i barabart me një natë të thatë. 6 muaj falas, si asnjëherë tjetër. Merr një vit internet fiber dhe paguaj vetëm 6 muaj. Super fiber. Super cilësi me super mix internet, deri në 100 megabit shpejtësi. Na telefono në 067 2123 ose në WhatsApp. Përfitoj 6 pajtime mujore falas dhe instalim falas. Alb Telekom, me ju të parët. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në edicionin informativ qendror këtu në Report Televizion, ku me zhvillimeve kryesore të ditës ju ftoj të ndiqni. 69 raste janë shënuar ditën e sotme me Covid-19 në vendin ton. Autoritetet gjejnë shkakun tek hapja e bizneseve. Në Durrës mbyllen 2 zyra tek bashkia pas infektimit të 2 punonjësve. Në Tiranë mbyllet çerdhja në blok. Policia kemi listat e të prekurve në dëshkim kushtyhen karantinën. Bashkëshorti i tij është me Covid, por kjo nuk e ka penguar mjekun Ardian Meta të rrezikojë jetën e të tjerëve duke shkuar në punë në spitalin e Krujës. Spitali kërkon policisë ta izolojë me detyrim, ndërsa mjeku refuzon edhe tamponin. Duke u betuar për ndershmëri në detyrë, veja ish lideri demokrat Fatmina Hajdari ka kërkuar trupës së vetingut konfirmimin në detyrë si gjyqtare e apelit. KPK-ja zbuloi parregullsi në pasuritë e inspektoratit të deklarimit që kishte quajtur të paligjshme, ndërkohë që edhe revokimi i vizës nga SBA i rrezikon karrierën.
Teksa opozitës së rej bien firmat për në listat e hapura dhe ndalimin e koalicioneve parazgjedhore, nismën po e mban në këmbë Shuma Socialiste, radhitën pro kërkesës 3 deputet të mazhorancës, mes tyre edhe Adnor Shameti. Ndryshe nga Lulzim Basha, aleati i tij republikan Fatmir Mediu thot në një intervistë për Report Televizion se qeveria tranzitore dhe ndryshimi i sistemit zgjedhor duhet të ridiskutohen në tryezën politike. Pas apelit të vazhdueshëm të Report Televizion për ndodhjen e lumenjve dhe katastrofat ekologjike, pastrohet më në fund lumi Tirana. Sot mbetjet i lanë vendin gjelbërimit duke sjellë reagimin e institucioneve. Ish deputeti e Partisë Demokratike Albana Vokshi akuzon ministren e Arsimit Besa Shahini se ka dështuar me provimet e madhurës shtetërore pasi testi matematikës doli, ndërkohë që nxënësit ishin ende në provim. Presidenti francez ka shpallur fitoren ndaj koronavirusit dhe i deklaron se gjithë territori është zonë gjelbër, ndërsa për te oqeanit Pekini po i trembet një vale të dytë infeksioni. Shuhet në moshën 71 vjeçare mjeshtri i fjalës së lirë Mojkom Zeqo, poliedriku i letrave shqipe që intervistën e fundit e dha për politikën, arkeologjinë dhe votimin e tij në Report Televizion, gjende i shtruar në spital prej një jave pasi kuroi prej ditësh nga një sëmundje e rëndë, ngushëllon politika. I shohim në mënyrë më të zgjeruar të gjitha materialet e përgatitura nga Departamenti i Informacionit, ndërsa u kujtoj se ky edicion lajmesh po transmetohet live edhe në siti radio në 88 FM. Ndërsa do nisim me zhvillimet më të fundit nga pandemia COVID-19 në vendin ton, ku sot është arritur një shifër rekord gjatë 24 orëve të fundit, 69 persona janë konfirmuar me pandeminë vdekje prurse, e cila prej 3 muajsh ka mbërritur edhe në vendin ton. Autoritetet shëndetësore konfirmojnë se gjithë kjo ka ardhur si pasojë e hapjes së bizneseve dhe uljes së vigjilencës, por gjithashtu edhe nga mosbatimi i rregullave të përcaktuara nga ana e personelit shëndetësor. Gjatë javës së fundit, ka rezultuar një rritje në numrit të rasteve të identifikuara pozitive, ku ka një rritje edhe të shtruarve në spital, por kemi qëndrueshmëri për sa i takon fataliteteve. Kjo rritje lidhet me uljen e vigjilencës dhe mosbatimin e rregullave të përcaktuara nga autoritetet shëndetësore. Gjatë 24 orëve të fundit, ka vijuar puna në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik. Janë kryer 319 testime, prej cilave ka rezultuar pozitiv 69 persona me COVID-19, që janë kryesisht pacient nga ndërmarrja apo aktivitete biznesi, kontakte të rasteve të konfirmuar më herët pozitive, të identifikuar nga gjurmimi aktiv dhe hetimi epidemiologjik. Por gjithashtu, kemi dhe raste të reja të konfirmuara COVID-19. Shpërndarja gjeografike e rasteve të konfirmuara COVID-19 është përkatësisht 28 raste në Tiranë, 16 në Shkodër, 8 raste pozitiv në Krujë, 6 në Vlorë, 5 në Durrës, 2 në Elbasan dhe nga një rast përkatësisht në Kamës, Mallakastër, Puk dhe Lushnjë. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 11 qytetarë, prej cilëve 2 janë personel shëndetësor, duke çuar në total numrin e të shëruarve në 1055. Aktualisht në spitalin infektiv marrin shërbim spitalor 50 pacient, 7 janë në terapi intensive, një prej rasteve është intubuar. Mosha mesatare e rasteve është 60 vjeç, mbi 60% e rasteve të hospitalizuara janë nga Tirana. Në vendin ton, aktualisht kemi raste aktiv pozitiv me COVID-19 499 persona, përkatësisht në Tiranë, Shkodër dhe Krujë. Në një kohë ku rastet me COVID-19 janë rritur ndjeshëm edhe në Shqipëri, një situatë e rëndë pra ka ndodhur edhe në Krujë, aty ku një mjek i spitalit të Krujës ka thyer karantinën. Bashkëshortja e tij është me COVID, por kjo nuk e ka penguar mjekun Ardian Meta të rrezikojë jetën e të tjerëve duke shkuar në spitalin e Krujës. COVID-19 preku familjen e mjekut në spitalin e Krujës Ardian Meta, i cili ka thyer karantinën duke u paraqitur në punë, siç shihet në pamjet e Report TV. Bëhet fjalë për një mjek të spitalit Stefan Gjonit të qytetit Krujës, bashkëshortja e së cilit ka rezultuar pozitive ndaj COVID-19 rreth 2 javë më parë. Bashkëshortja e këtij mjeku sot do i nënshtrohet ritestimit, pra për të parë nëse është shëruar apo jo nga COVID-19, ndërkohë që gjatë
të gjithë kësaj periudhe, mjeku në fjalë ka refuzuar tamponin dhe ka lëvizur lirisht në përgjithë rrugët e qytetit, si dhe është paraqitur disa herë në vendin e punës në spitalin e Krujës ku ai punon. Duhet të themi se sjellja e tij ka detyruar drejtuesit e spitalit Krujës të drejtohen me një ankesë me shkrim forcave të policisë, forcave të rendit që të bëjnë izolimin e detyruar këtij mjeku, gjë e cila me të shihet nuk ka ndodhur. Bashkëshortja e matës e cila punon laborante në njësinë e shëndetit publik rezultoi pozitive me COVID-19 2 javë më parë. Ajo ka kryer testimin dhe nesër pritet të konfirmohet nëse është ende bartëse e virusit. E kundërta ka ndodhur me mjekun imazherist Erdian Mata, i cili ka shkuar në spital pa bërë testin që konfirmon nëse është i prekur me koronavirus. Për këtë arsye, drejtoria e spitalit të Krujës ka depozituar një ankesë në komisariat ku kërkon që çifti të qëndrojë në karantinim të detyruar derisa të rezultojë negativ nga COVID-19. Report TV ka tentuar disa herë për të marrë një prononcim nga mjeku Erdian Mata, por ky i fundit ka refuzuar të japë një përgjigje. Në këtë spital ka qenë për inspektim disa ditë më parë edhe Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, ku siç shihet në pamje, nuk ishte pajisur me maskë. Ulja e vigjilencës së bluzave të bardha dhe mosbatimi i masave nga ana e tyre është bërë shkak për rritjen e rasteve të reja me COVID-19. Dy punonjës të Bashkisë së Durrësit kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, çka ka sjellë pezullimin e punës në dy zyra, atë të urbanistikës dhe të protokollit. Aktualisht 30 punëtorë të Bashkisë së Durrësit janë vendosur në karantinë, ndërsa dy prej zyrave më të rëndësishme do të qëndrojnë të mbyllura për 15 ditë. Gjatë ditës së sotme janë marrë 20 tampon të tjerë nga Instituti i Shëndetit Publik në ambientet e Bashkisë, ndërsa përgjigjet për këta punonjës që pritet të dalin ditën e nesërme. Në total në qytetin e Durrësit janë 25 persona aktiv me COVID-19, raste kontaktit të familjeve që kanë qenë edhe më parë të prekur nga virusi. 4 milion euro ka akorduar Bashkimi Evropian për të ndihmuar Shqipërinë në përballimin e situatës së COVID-19. Në pjesën e dytë të mbështetjes për institucionet shëndetësore do të jenë të përfshira 5 autoambulanca që do të shërbejnë për furnizimin e urgjencës paramjekësore në territor, 15 aspirator transporti, 20 oksigjenerator, 140 maska nazale, 140 maska fytyre, sete intubimi dhe pajisje të cilat do të ndihmojnë në forcimin e kapaciteteve të shërbimeve të reanimacioneve në vend. Brenda pak ditësh mbërrin edhe mbështetja me 100 shtretër me vlerë 126.000 euro. Me këtë çështje ka reaguar edhe ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin tonë Luigi Soreka, i cili u ka bërë apel shqiptarëve që të kenë kujdes sepse kriza e Covid nuk ka kaluar ende. Kjo është një thirrje, kjo është një apel që unë u bëj të gjithë qytetarëve në Shqipëri. Pra duhet të bëni kujdes, duhet të tregoni kujdes, pasi kriza nuk ka përfunduar, ne nuk duhet ta lejojmë virusin që të fitojë ai. Pra duhet të bëjmë kujdes. Ndërsa në këtë momente në lidhje me këtë çështje keni edhe sondazhin e Report Televizion dhe shqiptaria.com, sondazh.tv, pra aty ku keni mundësi të jepni verdiktin për temën e ditës së sotme. A mendoni se rritja e numrit të infektuarve me Covid ka ardhur nga neglizhenca e institucioneve shëndetësore? 38.5% mendojnë që po, 40.4% jo dhe 21.2% mendojnë që është sjellja e qytetarëve. Ju keni mundësi të votoni gjatë gjithë kohës në sondazh.tv. Ndërsa do të flasim për të tjera informacione ku rreth 32.000 maturant kanë zhvilluar ditën e sotme e testin e matematikës, ku ndryshe nga i gjuhës shqipe thanë se të gjitha pyetjet ishin brenda programit. Megjithatë nuk mungoi edhe nxjerrja e tezës para përfundimit të testit, arsye për cilën Partia Demokratike përmes Albana Vokshit ka denoncuar ministren Besa Shahini. I gjeti ndryshe maturantët përfundimi i provimit të matematikës, teksa testi i gjuhës shqipe i ngriti në protesta, matematika për ta ishte brenda programit orientues. Shkoi mjaft mirë, në fakt prisim duke qenë se si ishte letërsia, prisim ndonjë gjë të matematika, por duke qenë ishin gjëra bazike, shkoi mjaft mirë. Mirë shkoi provimi, ishte goxha i lehtë, domethënë. Ishte domethënë ja 2-3 pyetje që kishin ato pleçkat e veta, por që ishte okay. Ishte normale për të dalluar vështirësinë e nxënësit. Testi ishte i nivelit mesatar, ishin ushtrimet të cilat ishin punuar në shkollë. Po nuk ishte i vështirë, kishte disa ushtrime që ishin paksa për nivelin e nxënësve më të mirë, por përgjithsisht ishte mesatar. Testi ishte shumë i lehtë, i bën që të gjitha.
Nëna u duk që ishte mirë, edhe ishte thjesht. Prodhimi ishte shumë i mirë, nuk është se patëm në vështirësi. E njëjtë ishte sjellja e tyre ndaj masave anti-Covid, askush me maska apo me kujdesi për të ruajtur distancimin social. 30 minutë që më shumë i fituar pas protestave nuk mundi të shmang daljen e tezës përpara përfundimit të provimit për 2 orë gjysmë. Për këtë, ish-deputetja e Partisë Demokratike Albana Vokshi bën fajtore të drejtë për drejtë ministrin e Arsimit dhe kryeministrin. Turi mund t'ja kishte ndalë mban kësaj situate më mirë se sa e dështuara Besa Shahini dhe shefi i saj Edi Rama. Testi matematikës është zbuluar dhe Besa Shahini duhet të mbajë përgjegjësi. Pavarësisht se nuk hasën vështirësi në provimin e matematikës, maturantët të paqartë në kërkesat e tyre dolën sërish në protestë para Ministrisë së Arsimit. Tashmë u ka mbetur vetëm një provim i fundit, ai i lëndës me zgjedhje, që do të zhvillohet më 18 qershor. Ndërkaq sot janë rihapur kufit ajror me 3 shtete, përkatësisht me Austrinë, Serbinë dhe Greqinë. Avioni i parë që është ulur në aeroportin Nën Tereza vjen nga Vjena me 120 pasagjerë. Kështu hapen zyrtarisht kufijtë edhe me këto shtete, por shtetasit shqiptarë që udhtojnë në drejt këtyre vendeve duhet të jenë rezident atje. Këta janë udhëtarët e parë që kanë zbritur në tokën shqiptare nga Austria, pas më shumë se 3 muajsh me kufinj ajror të mbyllur. Këtë të hënë është hedhur hapi i parë për të rihapur edhe një herë fluturimet ajrore, pas mbylljes në muajin mars për shkak të pandemisë Covid-19. Këtë të hënë, 3 shtete të huaja kanë hapur fluturimet ajrore me Shqipërinë, konkretisht Austria, Greqia dhe Serbia. Mesditën e sotme kanë bërritur në aeroportin e Rinasit edhe pasagjerët shqiptarë të parë. Janë rreth 120 nga Austria, 68 nga Serbia dhe 150 nga Greqia. Po ashtu do të ketë edhe shtetas të huaj e shqiptarë që do të udhëtojnë drejt këtyre shteteve, por me një kusht, ata duhet të jenë rezident. Në masa të repta sigurie, të pajisur me maska, doreza dhe dezinfektant, tashmë të gjithë ata qytetarë shqiptarë që janë të pajisur me leje shëndrimi, janë rezident në Bashkimin Evropian apo kanë nën shtetësi evropiane, tani më do të mund të fluturojnë në këto destinacione. Ky është hapi i parë pozitiv pas 3 muajsh të mbyllur, kështu i komenton drejtori ekzekutiv i aeroportit Nën Tereza, Konstantin Von Alven Sleben, rihapjet e kufive me këto shtete. Janë 3 fluturime sot. Shpresoj të kemi një rihapje të shpejtë edhe me vendet e tjera tashmë. Ky sotmi është një hap shumë pozitiv. Ne kemi 3 muaj pa punuar, kemi pasur fluturime, riadhësime dhe përmallra. Pra, nuk kemi pasur punë normalisht. Ka një humbje me 95% të atyre fluturimeve që ne kemi pasur, por pa u futur tashmë në detaje, edhe humbjet janë afërsisht në të njëjtin nivel. Hapja më e madhe e kufive ajror pritet të jetë më një korrik, datë kur është njoftuar edhe nga Bashkimi Evropian. Ndërkohë, këtë të hënë riadhësohen shqiptar të mbetur në Gjermani, ndërsa më 12 qershor në vend bërriti edhe charteri i parë me turist nga Bielorusia. Ishantari i Këshillit Bashkiak të Tiranës nga rallët e Partisë Demokratike Krishnik Çollaku ka denoncuar se qeveria shqiptare dhe ambasadat në përbot janë duke lënë shqiptarët në mes të rrugës. Mbi 100 shqiptarë ndodhen të bllokuar në aeroportin e Zyrihit. Shqiptarët e bllokuar sipas dëshmive deklarojnë se po përpiqen të kontaktojnë me numrat e ambasadës, por asnjë nuk përgjigjet. Situate turpshme, degraduese dhe diskriminuese për qytetarët shqiptar, thot Krishnik Çollaku, ndërsa reagimin e tij të plot keni mundësi ta lexoni në çdo kohë tek shqiptaria.com. Do të ndryshojmë temë të informacioneve tona, ndërsa Fatmira Hajdari, veja e ish liderit të dhjetorit Azem Hajdari, doli ditën e sotme para Komisionit të pavarur të kualifikimit për të vlerësuar për pasurinë, integritetin, por gjithashtu edhe figurën e saj, teksa po shpjegonte se si kishte ndërtuar të gjithë paratë dhe karrierën, ajo përlot përpara trupit gjykues, i cili vendoset ta shtyjë për më datën 18 qershor. Vendimin për Fatmira Hajdarin, nënën e Rudina Hajdarit, ndërkaq përfaqësuesi i operacionit ndërkombëtar të monitorimit, i ka dërguar asaj 6 pyetje mbi pasurinë. Fatmira Hajdari ka 2 ditë kohë për të përgjigjur. Raportet e Inspektoriatit të Deklarimit të Pasurisë, që nuk i justifikojnë këto të ardhura, nuk kanë bindur Komisionin e Pavarur të Kualifikimit
të cilët në disa muaj hetime kanë zbuluar se gjyqtarja e apelit Fatmir Hajdari ka fshehur pasuri dhe nuk e justifikon atë. Seanca dëgjimore e vettingut për Hajdarin zgjati për mbi 3 orë, ndërsa nuk mungoi edhe përlotja e saj teksa jepte shpjegime për pasurinë dhe karrierën ndër vite. Në shpjegimet e saj, veja e ish liderit të dhjetorit Azem Hajdari tha se ishte ndihmuar nga ish kryeministri Sali Berisha me një kredi VIP 25 milion lek, po ashtu nga ish ministri Dritan Prifti për të privatizuar mencën e qytetit Studenti dhe nga Elena Kadare dhe ambasadori francez për të dërguar djalin Kiri Hajdarin në Francë për studime dhe status azilanti politik. Komisioni i pavarur kualifikimit ka zbuluar një pasuri të konsiderueshme të fshehur sipas tyre nga gjyqtarja Fatmir Hajdari, po ashtu ka zbuluar nga Drejtoria e Informacionit klasifikuar se Ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës i ka revokuar vizën, çka automatikisht e përjashton atë nga sistemi i drejtësisë. Më 18 qershor vettingu do të shprehet me një vendim, ndërsa vetë gjyqtarja Hajdari me fjalët betohen para jush dhe para popullit se do të jem dhe jam gjyqtare më e ndershme, ka kërkuar konfirmimin në detyrë. Hajdari sqaroi se nuk e dinte që ambasada i kishte hequr vizën dhe se e ka mësuar pasi ka plotësuar formularin e DSK-s. Për efekt vettingu, e fillimisht ka menduar se ambasada me të cilën tha se e ka marrëdhënien korrekte e kishte telefonuar për vajzën e saj, Rudina Hajdari, e cila po ashtu kishte status azilanti politik në SBA. Ndërsa përfaqësuesi i operacionit ndërkombëtar të monitorimit, Theo Jacobs, u shpreh i habitur nga Hajdari, se si ajo ishte ndihmuar nga 2 biznesmen me 160.000 euro, duke i bler asaj një aktivitet në pronësi të birit, por prej vitesh jo fitim prurës. Mëtej Jacobs ka shtuar pyetjen se si zonja Hajdari s'kish paguar taksat për këtë transakcion. Gjithçka lidhet me shitjet e bar kafes në qytet Studenti nga Kiri Hajdari tek biznesmenët, para të cilat më pas u përdorën për ndërtimin e një pallati, fillimisht 5 kate pa leje, e më pas përfunduar në 10 kate me ndihmën e një biznesmeni. Ligji i policisë së shtetit që synonte të merrte një kompetencë që deri dje takonte prokurorisë për gjime pa autorizimin e organit të akuzës, duket se ka ngecur në Kuvendin e Shqipërisë. Komisioni i Sigurisë për një afat 35 ditor duhet ta kishte miratuar apo rrëzuar ligjin dhe të shprehë me një raport dhe Komisioni i Sigurisë duhet të jepte opinion. Ngec nisma e qeverisë që i jepte të drejtë policisë së shtetit për të përgjuar këdo pa marrë më parë autorizim nga prokuroria. Projekt ligji u kundërshtua që në zanafillën e tij nga prokuroria e përgjithshme dhe SPAK, por dhe Komiteti Shqiptar i Helsinkit e deputet të mazhorancës. Projekt ligji i mbrojtur nga ministri i Brendshëm Sandër Leshaj në Kuvend është pezulluar pa afat. Reflektimi i mazhorancës qeverisëse ka ardhur pas reagimeve të forta nga disa institucione. Por këto reagime erdhen pas pasqyrimit të draftit nga Report Televizion dhe shqiptare.com, po cilat janë lëvizjet që konfirmojnë bllokimin e ligjit. Së pari, edhe pse statusi i nismës ligjore rezulton në procedurë, Komisioni i Sigurisë Kombëtare prej 35 ditësh nuk shqyrton projekt ligjin nën për nën, për ta kaluar në seancë plenare. Komisioni i Sigurisë ka zhvilluar vetëm një seancë në datën 20 maj 2020, e cila u shoqërua me debate të forta. Së dyti, si rrjedhoi e mos shqyrtimit nën për nën, Komisioni i Sigurisë nuk ka përgatitur një raport për këtë ligj, nëse duhet të miratohet ose jo. Së treti, as Komisioni i Ligjeve nuk ka marrë në shqyrtim projekt ligjin. Komisioni i Ligjeve ishte caktuar si organi parlamentar që duhet të shqyrtonte nismën për të dhënë një mendim. Së katërti, nisma figuron në kalendarin e punimeve të Kuvendit, por nuk është caktuar asnjë datë për votim në seancë plenare, siç ndodh me ligjet e tjera, si një procedurë e zakonshme parlamentare. Gjatë mbrojtjes së projekt ligjit për ndryshimin e ligjit për policinë e shtetit, ministri i Brendshëm tha se nisma ishte konsultuar me grupet e interesit dhe se ishte mbështetur. Por gjatë diskutimeve u zbulua se nisma ishte kundërshtuar nga SPAK, prokuroria e përgjithshme dhe juristët. Gjithashtu nuk ishte marrë mendimi i misioneve të SBA, Obdat dhe Euralius për projekt ligjin. Struktura e posaçme antikorrupsion kërkon nga gjykata e lartë të ndërhyjë për të rrëzuar vendimin e apelit që riktheu në detyrë gjyqtarin Luan Daci të shkarkuar nga KLD-ja për falsifikim dokumentesh. SPAK pretendon se gjykata ka marrë kompetencat e prokurorit dhe gjyqtari ka fshehur shkarkimin. SPAK nuk tërhiqen nga pezullimi i antarit të kolegjit të apelimit Luan Daci dhe kërkon në gjykatën e lartë nëpërmjet rekursit që gjyqtari të mos ushtrojë detyrën deri në përfundim të hetimit gjyqësor. Report Televizion siguron argumentat e SPAK në rekursin e dorëzuar ku sipas tyre Daci ka qenë i vetëdijshëm për shkeljen e kryer. Për SPAK, gjykata e apelimit ka përvetësuar kompetencat e tyre duke krijuar një precedent të rrezikshëm e prokuroria e posaçme kërkon që gjykata e lartë të ndërhyjë për zgjidhjen e kësaj situate. Mëtej thot SPAK, edhe pse gjykata pranon veprimin e Dacit, por nuk heton as pak deklarimet e tij,
Gjithçka lidhet me dokumentin nëse Luan Daci ka qenë apo jo, me mas të mëparshme nga KLD, kur ai ka ushtruar detyrën e gjyqtarit, sipas hetimeve të SPAK, ai është karkuar nga KLD për pa aftësi, por këtë fakt e ka fshehur, edhe pse kishte dieni çka e ngarkon me përgjegjësi penale për akuzën e falsifikimit të dokumentave. Një tjetër provë e SPAK është edhe deklarimi i Dacit në komisionet parlamentare, ku ai ka thënë se është larguar me dëshirën e tij nga sistemi dhe nuk është karkuar me mas. Luan Daci u pezullua nga shkalla e parë e gjykatës së posaçme, por apeli e hoqi këtë mas, duke rikthyer atë në detyrë. Kryeprokurori Olsian Çela do të bëjë ristrukturimin e të 12 prokurorive në rrethet e Shqipërisë. Ky urdhër erdhi pas analizës vjetore të prokurorisë së përgjithshme, ku lind nevoja edhe për rritjen e numrit të oficerëve të policisë gjyqësore në disa rrethe. Ndërkohë edhe oficerët e policisë gjyqësore në Tiranë do t'i nënshtrojnë një kontrolli për të parë rezultatet e tyre në punë. OPG është ndihmësi prokurorit dhe personi veprimeve operacionale gjatë hetimit të një dosjeje. Është sulmuar me breshëri Kalashnikovi kompleksi Eiffel në rrugën dytësore Tiranë-Vor. Objekti rezulton të jetë në pronësitë e Enver Çaushit, djali i Elton Deliu, të vrarë në 2008 në apartamentin e tij së bashku me nënën. Kjo është ngjarja mbi cilën është ngritur edhe pista e hetimeve nga policia. Një kompleks në rrugën dytësore Tiranë-Vor në fshatin Yrshek është qelluar me breshëri plumbash në orët e para të së-hënës, kur raportohet se ka pasur vetëm dëme materiale. Ngjarja është regjistruar vetëm pak mas mesnate, rreth orës 00:35 minuta, ku një person ende i pa identifikuar ka qelluar me breshëri në drejtim të kompleksit Eiffel, që rezulton të jetë në pronësi të Enver Çaushit. Por kush është Enver Çaushi? Enver Çaushi, pronar i kompleksit që u qellua me breshëri arme, nuk rezulton të jetë një person me precedent të mëparshëm penal. Ai mësohet se është daja i Elton Deliut, të vrarë në Tiranë 2 ditë para ndërrimit të viteve në 2008. Vrasja është kryer brenda apartamentit, ku e vdekur ka mbetur dhe nëna e tij. Është pikërisht kjo ngjarje ndodhur në 2008, për të cilën pohetohet nëse ka lidhje me breshërinë e armëve të lëshuara pranë kompleksit Eiffel në autostradën Tiranë-Durrës. Fill pas ngjarjes së regjistruar, përfaqësues të këtij biznesi kanë deklaruar përpara grupit hetimor se shënjestër nuk ka qenë kompleksi i tyre, por ndonjë nga banesat përreth. Ndërkohë policia ka bërë të mundur edhe sekuestrimin e pamjeve filmike të kamerave të sigurisë në zonë për të bërë të mundur identifikimin e autorit dhe zbardhjen e plotë të dinamikës së ngjarjes. Nga ana tjetër, ajo që vihet e re është se pavarësisht se ky biznes ka qenë prej një sulmi me armë, qytetarët e kanë frekuentuar atë, njësoj sikur asgjë do mos kishte ndodhur. Një gardisti i pezulluar nga detyra, një punonjës banke dhe i riu që shpërtheu tritolin ditë më parë në një lokal tek Petronini janë pjesë e një bande që villnin banesa në nkërcënimin e armëve. Policia ka vënë pranë nga ditën e sotme 6 persona, ndërsa ka dyshime se grupi i strukturuar ka kryer edhe një sër grabitjesh të tjera. Franca Lajmi, 28 vjeçari që shpërtheu tritolin me dëme të mëdha në lokalin e biznesmenit Arben Koçollarit, jo vetëm vendoste lëndë eksplozive për llogaritë të bandave kriminale, por bashkëpunonte edhe me një grup të strukturuar të vjedhjes së banesave në Tiranë. Policia ka zbuluar se Alimi është pjesë e një bande në përbërje të së cilës është dhe një efektiv i Gardës së Republikës dhe një punonjës i një banke të nivelit të dytë. Në një operacion të koduar Mozaiku, teksa Franca Lajmi, këtë të hënë u la në masën arrest me burg nga gjykata e Tiranës, policia arrestoi edhe 6 anëtar të tjerë, ndërsa një i 7 u shpall në kërkim. Ngjarja e fundit që çoi efektivët e komisariatit numër 2 në gjurmët e grupit të grabitësve ishte vjedhja me armë një banese në rrugën Frederik Shiroka, por që mbeti në tentativë pasi pronarët e shtëpisë diktuan hajdutët. Alex Kala, gardisti i arrestuar, mësohet se është pezulluar, ndërsa punonjësi i bankës rezultoi të jetë Andi Kraja. Roli i punonjësit të bankës është ende i paqartë për autoritetet, por dyshohet se Alex Kala mblidhte informacionet se kush disponon llogarinë në sistemet bankare, që rrjedhimisht e çonte grupin drejt shtëpive të personave të pasur. Policia ka mundur të sekuestrojë një armë zjarri pistolet pa leje, veshjet e përdorura gjatë tentativës për vjedhje, 2 automjete, një sasi municioni luftarak dhe 5 telefon celular. Nga hetimet është zbuluar deri më tani se 2 anëtar të grupit kanë bashkëpunuar edhe me një person të arrestuar më parë për të finalizuar një vjedhje në prill të vitit 2020. Tashmë, të gjithë provat materiale i kanë kaluar prokurorisë, pasi dyshohet se këta persona të jenë pjesë edhe të shumë grabitjeve të tjera. Me të tjera zhvillime të rëndësishme të aktualitetit në vend, na njeh tani një blok informacione shkurt.
Operacioni Forca e Ligjit të kërkon justifikimin e pasurive të tre emrave të njohur për drejtësinë në Berat, Kuçov dhe Gjirokastër. Mario Selamaj është i dënuar nga gjykata e Beratit për kanabis. Kastriot Jaupi është i dënuar për vrasje, pjesë e bandës së Beratit. Ndërsa në 2008 ai u ekstradua nga Spanja për të vojtur dënimin për jetë për vrasjen e majorit të policisë, Ilir Ngresi, në vitin 2000. Qerim Rabaj nga Lazarati është i dënuar nga gjykata e Rrethit Gjyqësor Gjirokastër për prodhim dhe shitje të narkotikëve. Një prej dhe paplasur gjetur në radhim që i përket periudhës së luftës së dytë botërore. Ajo është gjetur në kanalin e Osumit nga emergjencat civile. Predha të tilla janë gjetur edhe më herët në këtë zonë, që mendohet si përkasin së njëjtës periudhë. Në Korçë, pasi drejtuesi ka humbur kontrollin, mjeti është përplasur me një pemë dhe më pas me muret e një biznesi në rrugë. Denis Lika ka tentuar të devijojë një përplasje të mundshme me një mjet tjetër që udhëtonte në të njëjtin sens, ndërsa ka marrë lëndime të shumta në trup. Një 23 vjeçar i cili udhëtonte me motor është aksidentuar me një makinë në aksi rrugor Fier-Vlorë në fshatin Levan. Sipas policisë, në aksident është përfshirë motori drejtuar nga shtetasi me inicialet VB dhe automjeti tip Fiat i drejtuar nga shtetasi me inicialet MT. Ky aks rrugor ka qenë ngarkuar me mjete të cilat ktheheshin nga plazhet e jugut. Një sasi e papërcaktuar lëndë plasës është sekuestruar në Shëngjin, ndërsa një person është shoqëruar në polici. Sipas burimeve, bëjmë dije se një shtetas në zonën turistike të Vajinit po përgatiste lëndën plasëse për peshkim. Do të ndryshojmë dëm të informacioneve tona për të folur për zhvillimet nga politika, ku shumica parlamentare në kuvend mban nismën e opozitës për hapjen e listave, ndalimin e koalicioneve parazgjedhore dhe vendosjen e pragut prej 5% të partive në kuvend. Pas tërheqjes së 3 deputetëve të opozitës së re, kanë votuar pro 3 deputetë të tjerë nga radhët e mazhorancës, Elena Gjina, Rem Lala, Lefter Koka, po gjithashtu edhe Adnor Shameti. Ishin 2 deputetët e parë që bën një hapas. Enver Roshi dhe Besnik Troplini tërhoqën firmat për listat e hapura dhe ndalimin e koalicioneve parazgjedhore. Në radhët e tyre u shtua edhe një i tretë, Kristaq Papa. Të rejt emrin dhe firmën nga kërkesa e listës me 28-29 emra për ndryshim të kushtetutës. Ndërkohë që ikin 3 opozitar parlamentar, vendin e tyre e zën 3 deputetë shumicës, Elena Gjina, Reme Lala dhe deputeti Lefter Koka. Pjesë e këtyre firmëtarëve do të ishte edhe deputeti Adnor Shameti që konfirmoi një ditë më parë ponë e tij për listat e hapura. Pavarësisht se edhe unë kam bindjen që nuk janë ndonjë recetë çuditëbërse, listat e hapuras duhet të jenë tabu për mazhorancën. Besoj se është shumë e shëndetshme që të ketë hapje listash dhe natyrisht si rrjedhoj të mos ketë me koalicione parazgjedhore. Boll besoj u bën 30 vjet me kryetar partish pa parti që futen në përbarqet e partive me koalicione të mbyllura për të mbyllur pastaj ca ministri dhe drejtori. Sikur s'ka më lezet, do të thoshte gjyshi im. Një ditë më pas, plotësimi i numrit të deputetëve opozitar duket se e ka bërë të ndrojë mendje socialistin. Ndërpresim kronikën për një zhvillim të rëndësishëm, do të flasë Zhaneta Beqiri në lidhje me një qerdhe e cila është mbyllur si pasojë e Covid-19. Dishohet për një rast tek stafi i qerdhes 16. Me njëherë Bashkia e Tiranës ka marrë gjitha masat të cilat që nga një qershori dhe në vazhdim, që lidhen me garantimin e higjienës, që do të thotë dezinfektantët e duarve, dezinfektantët e ambientit, matja në mënyrë permanente në pritje dhe në përcjellje, dhe gjatë ditës e temperaturës, si për fëmijët edhe për stafin, gjë që faktohet nga dokumentacioni që është në qerdhe, dyshohet për një rast. Me njëherë morën masat, që do të thotë ridezinfektuan për të 3. herë dje në mbasdite qerdhen 16 dhe larguam nga qerdhja atë grup edukatorësh dhe sanitaret me qenë se punojnë në të gjitha ambientet që ditën e djeshme që sot mos ishin në ambientet të qerdhes. Gjatë ditës së sotme, Inspektoriati Shëndetësor, Shtetëror Shëndetësor, ka dalë me një vendim ku, me një vendim të ndërmjetëm, pezullon shërbimin për një afat kohor 14 ditor. Në mënyrë të tillë që gjithë stafi i qerdhes është pjesë e hetimit epidemiologjik që do bëhet për stafin e qerdhes. Ne do zbatojmë të gjithë protokollin e Ministrisë së Shëndetësisë për këtë rast, që do të thotë stafi do vetë karantinohet, pastaj Ministria e Shëndetësisë me strukturat e veta përkatëse do vazhdojë të ndjekë rastin. Sa përket stafit, sa pjesëtar staf janë dhe sa fëmijë bëhet fjalë?
Sot në Qerdhe kanë qenë 53 fëmijë, janë 16 edukatore, përgjegjësia e Qerdhes dhe 5 zonja që janë stafi mbështetës i Qerdhes. Nëse një prej këtyre rasteve që të shoh do dalë pozitiv, do vazhdohet më pas me testime në familjarët e fëmijëve apo dhe të vetë fëmijët? Kjo është pjesë e protokollit të Ministrisë së Shëndetësisë. Bashkia e Tiranës ka përgjegjësi të plotë për të garantuar higjienën dhe për të qenë strikt e të gjitha rekomandimeve që vijnë nga operatori shëndetësor vendor dhe nga inspektoriati shtetëror shëndetësor. Çdo orientim që vjen nga ata për shkak të parandalimit të përhapjes në Qerdhe dhe për shkak të gjithë sensibilitetit që duhet të kemi dhe ndjeshmërisë për fëmijët, ne zbatojmë me rigorozitet të gjitha udhëzimet që vijnë nga organet kompetente. Duke marrë shkas nga kjo Qerdhe, a ka vend për panik sa i përket kopshteve dhe Qerdheve të tjera për të përket në Bashkinë e Tiranës? Gjatë gjithë kësaj periudhe, në Qerdhet dhe kopshtet e Tiranës janë monitoruar nga Bashkia e Tiranës, jo vetëm që të furnizohen me paketat e duhura higjienike, por që këto paketat dhe këto masat të zbatohen. Pritja dhe përcjellja e fëmijëve, dezinfektimi i duarve të fëmijëve, dezinfektimi i ambienteve, mos lejimi i prindërve të hyjnë dhe pritja dhe përcjellja tek dera institucioneve ka qenë rutina e të gjitha ditëve që ka ndodhur që është ofruar shërbimi në Qerdhe dhe në kopshtet e Tiranës. Ne jemi alert ndaj çdo ndryshimi të temperaturës të fëmijëve dhe të stafi dhe menjëherë këtë ndryshim e sinjalizojmë, e relatojmë tek operatori shëndetësor vendor. Kjo është detyra që ne kemi përgjegjësi për të qenë strikt, për të qenë korrekt, për të garantuar shëndetin e fëmijëve në Qerdhe dhe në kopshte. Ore, unë jam u dhash juve intervistë. Ku di unë? Ndërkaq pra ka përfunduar kështu edhe fjalën e saj Zhaneta Beqiri, e cila është drejtoresha e kopshteve dhe Qerdheve në Bashkinë e Tiranës në lidhje me mbylljen e një qerdheje si pasojë e Covid-19. Të plot deklaratën e saj keni mundësi ta gjeni tek shqiptare.com, ndërsa për momentin do të shkëputemi për një hapësirë shumë të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak. Në jetën tuaj të përditshme ju I doni të gjitha, por duhet të zgjidhni. Tani nuk ju duhet më. Always Platinum kombinon butësinë e krahëve të rinj të butë si mëndafshi me mbrojtjen tonë më të mirë. Always Platinum e re, më shumë rati, më shumë mbrojtje me krahët e rinj të butë si mëndafshi. Kur flokët e mi duken wow, ashtu ndihem dhe unë. Bota bëhet skena ime. Gama intensive Panten me formulën Pro V ofron kujdes në thellësi dhe I transformon flokët tuaj në të fortë dhe plot shkëlqim. Çfarë do lloj flokësh të keni? Nuk do të mund të thonit asgjë tjetër përveç wow. Përjeto transformimin wow me Panten. Mbledhim frutat anën mban botës, aty ku përkujdesja është maksimale, ku tradita është e vjetër sa vetjeta. I përpunojmë me standardet dhe teknologjinë më të përparuar në monitorimin e Arstle Group Swiss, për t'ju ofruar një produkt të sigurt dhe të shijshëm. Gjithmonë I pranishëm në tryezat tona, me çdo shije e format. Tropikal. Nëse do ishte më e freskët, do ishte ende në pemë. Panten 3 Minute Miracle I transformon flokët e dëmtuar në të fortë dhe plot shkëlqim. Wow! Panten. Një shtet drejtohet nga ide. Idet I përkasin elitave. Elitat krijojnë universitete. University, aty ku fillojnë idet.
Jemi kthyer sërish së bashku në studio, teksa Këshilli Politik duket se ka përfunduar parimisht misionin e tij me marrëveshjen e arritur mes palëve politike. Draftet dhe pikat e tjera të kyçeve duan që të jenë për atë pranishëm të gjithë pjesëtarët e këtij këshilli për të diskutuar edhe teknikalitetet. Çfarë po ndodh tek Pallati i Kongreseve në këtë mbledhje të radhës? Do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë kolegen Klesiana Omeri. Klesiana, për çfarë shërben kjo mbledhje tjetër e Këshillit Politik dhe çfarë mund të prodhojë kur takërcia tashmë duket se është arritur mes palëve? Në fakt është një mbledhje e cila synon që të përfshi kuadrin dhe të realizojë kuadrin ligjor sa i përket të gjitha pikave për të cilat palët kanë rënë dakord. Reporti Televizion zbardhi mbrëmjen e djeshme një amendament i cili përfshin disa prej pikave kyçe për të cilat palët kanë diskutuar sot në tryezë dhe po vazhdojnë në fakt që prej orës 17:00 përfshihet çështja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke qenë se tashmë do të jetë një organ i ndarë në 3 struktura të ndryshme, duke marrë parasysh edhe draftin fillestar. Është bërë një ndryshim sa i përket mandatit të nën komisionerit, nuk do të jetë më 7 vjeçar, por 4 vjeçar. Ndërkohë sa i përket kolegjit të ankimimeve, gjithë ti procesi që të bëhet pas zgjedhjeve, tashmë do të ketë një organ të ri besi, do të jetë kolegji gjyqësor zgjedhor, i përbërë me 8 gjyqtar, të cilët ashtu siç palët kanë rënë dakord, do ta kenë kaluar procesin e vetingut. Sa i përket financimit të partive politike, është vendosur që të ulet financimi nga privati dhe të rritet financimi nga buxheti i shtetit. Tashmë partitë politike do të kenë një tavan, ato nuk mund të marrin më shumë se 3 herë më shumë nga shuma që u ka dhënë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ndërkohë sa i përket reklamave politike gjatë fushatave zgjedhore, është vendosur bashkërisht mes palëve besi që të lejohen. Ishte parashikuar që ditën e sotme të ishte mbledhja e fundit sa i përket këtyre pikave për cilat palët kanë rënë dakord deri më tani dhe për t'ia çuar më pas ditën e nesërme të paktën kështu paralajmëroi Damian Gjiknuri, përfaqësuesi i mazhorancës, për t'i dërguar të gjitha këto drafte dhe amendamente në Komisionin Parlamentar të Reformës Zgjedhore. Por nga çfarë kemi mësuar edhe nga burime brenda mbledhjes, parashikohet të mos jetë kjo mbledhja e fundit të paktën sa i përket këtyre propozimeve dhe ndryshimeve që janë bërë deri më tani besi, pritet që të mblidhen sërish përfaqësuesit politik të kësaj tryeze për të pasur diskutime të tjera sa i përket disa prej pikave për të cilat ende nuk kanë gjetur konsensus, pasi parashikohet të përfshihet në tryezë të diskutimeve dhe ndryshimi i sistemit, një kërkesë kjo e opozitës parlamentare. Po besi. Klesiana, betejë më e fortë tashmë duket se do të jetë në parlament, aty ku opozita parlamentare betohet të mos e votojë, ndërsa mazhoranca nga ana tjetër duket se i ka marrë 84 vota për ta kaluar këtë draft. Kur pritet të jetë seanca që do të shqyrtojë draftin për reformën zgjedhore? Ka qenë një afat fillimisht, një afat politik besi për ta përmbyllur gjithë reformë brenda muajit qershor, por tashmë synimi është që të mbyllet brenda sesionit parlamentar, duke qenë se vazhdimisht ka pasur shtyrje dhe zvarritje të punës së Këshillit Politik, por tashmë edhe fakti që opozita parlamentare ka kushtëzuar votën e saj, parashikohet një kohë më e gjatë për të arritur deri në ditën e votimit, por gjithsesi synimi është që të përmbyllet brenda sesionit parlamentar. Deri më tani opozita parlamentare nuk ka kërkuar vetëm listat hapura, por ka bërë edhe disa kërkesa të tjera për të bërë ndryshime në kushtetut për të mos lejuar dhe koalicionet parazgjedhore. Në fakt, ditën e sotme ka pasur zhvillime pasi ka pasur disa tërheqje nga lista e firmosjes, duke qenë se duhen plot 27 vota për të bërë këto ndryshime besi, por me sa duket mazhoranca u kujdes për të siguruar këto vota pasi 3 deputet të tjerë, Elena Gjina, Remelala dhe deputeti Lefter Koka, Lefter Malishi Dies ka firmosur pikërisht për këto ndryshime për të plotësuar dhe numrin e këtyre deputetëve të cilët nevojiten për të bërë ndryshime në kushtetut. Mbetet për të parë edhe lëvizja e radhës e opozitës parlamentare, për të parë dhe nëse do të ketë rrjedhje votash, duke qenë se vazhdimisht kemi parë sinjale të përçarjes nga opozita parlamentare. Kjo edhe pas tërheqjes së 2 deputetëve ditën e dieshme nga firma, siç ishte edhe deputeti Artur Roshi dhe ditën e sotme edhe deputeti Kostaj Papa, i cili deklaroi tërheqjen edhe të emrit edhe të firmës së tij nga lista ku kishte firmosur për ndryshime në kushtetut besi. Aq të shpeshta i ka daljet për mediat Lefter Maliqi sa na ngatroi elektoral, por të ishte shumë e saktë është pikërisht Lefter Koka, pra deputet dikur nga radhët e LSI-s tashmë në një farë mënyre de facto me mazhorancën që ka votuar. Faleminderit Klesiana Omeri për informacionet. Faleminderit besi.
Ishim në këtë komunikim të drejt për drejt me kolegen Klesiano Omerin nga Pallati Kongreseve, ndërsa do të vijojmë me të tjera informacione po nga politika. Kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu në një intervistë për kolegen Daniela Maloku këtu në Report Televizion ka deklaruar ndryshe nga kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha se në fakt qeveria tranzitore është një kusht i cili nuk duhet të kishte rënë dhe po ashtu ndryshimi i sistemit duhet të diskutohet mes palëve politike. Shëndrimet më orë të gjata mbyllur në selit diplomatike prodhua një marrëveshje. Për këtë është dakord kryetari i Partisë Republikane, por saktëson se dakordësimi i mazhorancës dhe opozitës nuk do të garantojnë zgjedhjet që kërkohen prej vitesh. Kjo nuk e zgjidh problemin e zgjedhjeve të lira të ndershme, do të ishte shumë naive nga ana ime, por edhe nga opozitës nëse do të mendonin që kjo ka zgjidhur çështjen e reformës zgjedhore. Ndryshe nga hapat pas që ka bërë Partia Demokratike, kryerepublikani Fatmir Mediu nuk tërhiqet nga kërkesa për qeveri tranzitore. Mendoj që duhet garantuar vullneti politik për zgjedhjet e lira të ndershme, prandaj nevoja e qeverisjes kujdestare ishte dhe ngelet një domosdoshmëri, si një marrëdhënie ndërmjet forcave politike për të garantuar besimin e qytetarëve, për të pasur proces zgjedhor të lirë të ndershëm, për të njohur zgjedhjet, për të krijuar një stabilitet politik që i shërben vendit dhe integrimit evropian të Shqipërisë. Përveç asaj, mendoj që ka dhe çështje tjera të cilat janë lënë hapur për diskutuar, siç është çështja e sistemit zgjedhor. Ndryshimi i sistemit ka qenë ndër kërkesat e hershme të Partisë Republikane dhe partive të vogla. Opozita nuk duhet të vazhdojë të anashkalojë, këshillon Fatmir Mediu. Hapja e listave ose diskutimi rreth sistemit do të ishte një çështje që duhet ta trajtojë sa më shpejt opozita, duke parë avantazhet dhe disavantazhet e saj. Ky është dhe qëndrimi i Partisë Republikane në kuadër të opozitës. Sa i përket propozimeve për heqjen e koalicioneve parazgjedhore, Fatmir Mediu mendon se opozita parlamentare po i bën shërbimin e fundit kryeministrit Edi Rama, atë të ofrimit të pushtetit në tavolinë. Çështja pastaj e ngritjes pragut elektoral është disa njerëz duan të maten me hijen e vet. Dhe dinte vetë që është tërësisht irreale, por kjo është lufta që po bëhet nga Edi Rama duke u servirur të gatshme një pjesë e tyre për ta paraqitur si propozim një gjë që as nuk e kanë lexuar. Dhe si ka rezultuar, një pjesë e deputetëve kanë firmosur pa e ditur se kush është brendia e propozimeve, sepse kanë firmosur në fundit kundër interesit qoftë të tyre personal. Nuk ka datë zgjedhjesh, por fushata ka nisur edhe brenda opozitës. Këtë e pranon kryerepublikani Fatmir Mediu, por është ende i paqartë për planin e kryetarit të Partisë Demokratike. Nëse do të ketë një opozitë e hapërdar, pra jo e fokusuar, jo me një qëndërzim të logjikës së kërkesave politike, mbështetjes dhe raportet me qytetarët shqiptar, dhe një angazhimi strukturor elektoral të rëndësishëm ku gjithë secili ka rolin e vet për maksimalizimin e votës, mendoj do të ishte gabim. Kështu që në këtë pikpamje duhen ecur paralelisht dhe funksionimi politik i partive përkatëse të opozitës dhe ai elektoral, dhe njëkohësisht edhe funksionimi dhe koncepti i përbashkët politiko-elektoral i gjithë opozitës. Të paktën 30 vjet që unë jam marrë me politikë, shu ka qenë, që ose ka dalë një teori e re, duhet ta mësoj edhe unë. Një show e ka emërtuar kryetari i Bashkisë Lezhës nga radhët e socialistëve Pierre Indreu debatin me ministrin e Brendshëm Sander Leshaj. Në një intervistë për Report Televizion, qytetari i parë i Lezhës u shpreh se shtatori është muaj i favorshëm për të marrë me prishje ndërtimesh, pasi turizmi do të cënohej rënd aktualisht. Ne ti shërbejmë turizmin, dhe ta bëjmë rëmuj turizmin, nëse vjen ti më shem mu disa objekte dhe ma mble me inertë aty, dhe unë s'kam kapacitet për t'i heq, ti ma shkatron turizmin komplet. Atëherë nëse bëhet kjo, unë si bashki refuzoj të marrëpjes në të tilla aksione të pamenduara që injorojnë bashkimin. Do t'i kursej ato gjëra që edhe mund t'i kisha thënë për kursej këtu, do t'i kryetar, do t'ju them vetëm diçka për ju dhe për gjithë pranishmit që IKMT-ja është një strukturë të respektuar nuk negocion me kryetarin e bashkisë për të vendosur ligjin në nivel ku ai është shkelur. Secili ministër ka gjykimet e veta, ashtu siç bashkia ka gjykimet e veta, ashtu siç institucion tjetër ka mendimet e veta. Nuk është të thonë se gjitha mendimet duhet përputhen. Ajo që duhet të na bëjë ne, duhet bashkëpunimi. Nëse merr dhe injoron një institucion dhe nuk dënjon të bashkëpunosh me institucion dhe nuk dënjon të ulesh në tavolinë dhe të bish dakord me argumentin, ose bie dakord me argumentin dhe vjen e vepron ndryshe, atëherë diçka nuk shkon.
vullneti për të bashkëpunuar nuk ekziston dhe në përkohëja që i bën drejtimit të bashkisë është absurd. Vazhdon të mbajë të njëjtin qëndrim kryebashkiaku i Lezhës Pierin Ndreu ndaj aksionit të prishjeve të ndërtimit që kanë nisur në prag të sezonit turistik. Dëmet që shkakton mund të rikuperohen, nënvizoja i për Report TV. Në qoftë se argumenti me fjalën ndërtime pa leje dhe pa lishmëri përdoret për të dëmtuar turizmin, mendimi dhe kur janë objekte që kanë 30 vjet aty, për mua është anormal. Shtatori këtu është, jam gati të jem mbështetësi i palëkundur i shembjes së gjithë ndërtimeve pa leje. Për kryebashkiakun Pierin Ndreu, turizmi është një dritë në fund të tunelit për situatën ekonomike të vendit. Duket se syrin realist nuk e qenë tek përfaqësuesit e qeverisë. Qeveria mendoj se tani na ka asistuar dhe na ka orientuar në mënyrë perfekte. Dhe unë nuk mendoj që gjithë kjo që kemi gatuar deri tani duhet të prishet se dikush do të bëjë show. Show në gjej ta bëjë kohë tjetër dhe ne këtu jemi ta bëjmë, por jo sot. Ashtu sikurse është premtuar disa ditë më parë nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, ditën e sotme është hapur bypassi i Fierit i qarkullueshëm në të dy krahët e tij, ndërsa këtë javë do të nisë asfaltimi i bypassit të Vlorës. Në nisje të sezonit turistik bëhet i qarkullueshëm në të dy krahët e tij bypassi i Fierit. Kryeministri Rama e shoqëruar nga Ministra e Infrastrukturës Belinda Balluku pan nga afër përfundimin e punimeve të këtij aksi të rëndësishëm 22 kilometra të gjatë me një limit shpejtësie për 120 kilometrash. Sot e dorëzojmë bypassin e Fierit përfundimisht me të gjitha detajet për të pasur akses të gjitha automjetet e qytetarëve. Hapet nga të dyja krahët, është një bypass i kategorisë B, ekstra urban, i cili ka një limit shpejtësie 120 km. Kemi ndërtuar 3 ura të mëdha gjatë këtij bypassi, aty ku janë Semat dhe Hoxharës. Pas bypassit të Fierit, Ministra Balluku njoftoi se brenda javës do të nisë asfaltimi i bypassit të Florës, si dhe do të vijojë puna për ndërtimin e rrugës së Apollonis dhe me rrugët hyrëse të qytetit të Fierit. Gjithashtu Balluku tha se ditën e premte do të hapet gara ndërkombëtare për projektin e tunelit të Llogaras, si dhe për aksin Milot-Thuman-Rrogozhin, pjesë e korridorit Adriatiko-Jonian, ose siç quhet ndryshe, korridorit blu. Po punohet edhe për hyrjen në Fier, në qytetin e Fierit, dhe aty projekti është rishikuar. Rruga e Apollonis do të mbarojë brenda 3 muajve në detaje flasim, pasi pjesa kryesore është bërë. Po bypassi i Vlorës po ecën? Bypassi i Vlorës po ecën shumë mirë, ka ecur mjaftueshëm do thoja, por ndoshta edhe jashtë planit, nga ç'kishim parashikuar. Do të fillojmë asfaltimin duke filluar nga kjo javë, po plotësohen të gjitha pjesët e puzzle-it, qoftë me bypassin e Fierit, me bypassin e Vlorës. Ditën e premte ne do të lançojmë edhe garën për projektin e detajuar të tunelit Llogaras dhe më pas në ditët në vazhdim ne do të lançojmë edhe garën për pjesën më të madhe të korridorit Adriatiko-Jonian. Aksin për 120 kilometrash pjesë e korridorit Adriatiko-Jonian, kryeministri Rama e cilësoi si një vepër gjigande. Që të sistemohet dhe gjitha nëpërmjet Thumanës, Rrogozhinës dhe deri këtu është fantastik. Kur lançohet një javë më vonë? Ajo do të lançohet brenda muajit qershor. Aksi Milot-Thuman-Rrogozhin-Fier, i cili do të lidhet pikërisht me bypassin e Fierit, pritet të transformojë rrënjësisht infrastrukturën rrugore të Shqipërisë turistike. Pas denuncimeve të hedhëvasheshme të Report Televizion, më në fund autoritetet dhe institucionet janë zgjuar nga gjumi duke ndërhyrë në pastrimin e vijes së lumit Tirana. Bashkia e Vorës, prefektura dhe bordi i kullimit, të cilat deklaronin se nuk kishin përgjegjësi, janë bërë bashkë për të hequr mbetjet që kanë pushtuar lumin. Report Televizion her pas here ka bërë vëzhgime në këtë lum dhe ka denoncuar bombën ekologjike, ku krahas tonelatave me veturina që evidentoheshin në terren, u përball edhe me ping-pongun institucional që më në fund duket se ka marrë fund.
Por teksa situata u zgjidh në Tiranë, Report Televizion ka publikuar disa herë edhe atë se çfarë po ndodh në Durrës, por deri tani nuk ka asnjë reagim nga institucionet. Për shembull, banorët e fshatit Vadardh, njësia administrative Sukt, protestojnë dhe janë kundër pikërisht depozitimit të plehrave në territorin e tyre. Pas skadimit të afatit, Bashkia e Sharrës ka pasur tentativa për të depozituar plehrat në këtë fshat, ndërsa banorët kanë neqëruar fshatin që të mos vinë makinat e plehrave. Kjo është një formë revoltës së tyre që ata kanë bërë gjatë ditës së sotme. Në flasim për informacionet e rajonit ku ish kryeministri i Maqedonisë së Veriut dhe kreu i LSDM Zoran Zaev ka njoftuar se ka arritur një marrëveshje me VMRO-DPMNE që zgjedhjet e përgjithshme parlamentare të mbahen në datën 15 korrik. Më herët qeveria ka vendosur që zgjedhjet të mbaheshin më 5 korrik si datë e përshtatshme në përputhje me kushtetutën, por partia më e madhe opozitare, VMRO-DPMNE, që dikur drejtohej nga Nikola Gruevski, nuk ka pranuar, ndërkohë që edhe OSBE Odir njoftoi se do të dërgonte një mision në Maqedoninë e Veriut për të monitoruar zgjedhjet në mes të muajit të ardhshëm, ndërsa situata problematika atje vijon të mbetet edhe si pasojë e COVID-19, ku vetëm para 2 ditësh u regjistruan 8 viktima në 24 orë. Do e mbyllim këtë edicion lajmesh me një lajm të trisht për të gjithë botrën e letrave shqipe, sepse ditën e sotme është ndarë nga jeta në moshën 71 vjeçari Euriditi i letërsisë shqipe, njeriu i mendimit dhe fjalës së lirë dhe publicisti i shquar Mojko Mzeqo. Ai vuante nga një sëmundje e rëndë, ndërsa me amanet e kalon që të varroset në Tiranë. Homazhet për të do të mbahen në fundjavë për shkak se nuk varroset pa ardhur i biri që jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rafti me poqe dhe pjata në kuzhinën e nënës, si një olimp, me zotat në gjumë të thellë të përjetshëm. Çorbita planetësh ndron. Një ndër mendimtarët më të rëndësishëm dhe të rrallë të kulturës sonë kombëtare, eruditi Mojko Mzeqo, nuk do të jetë më fizikisht midis nesh. Si udhëtari i vetëm në stacion, ku s'vin kur trenat e vjetër, jashtë kohës. Mos i përkas një tjetër universi, një tjetër lloj të species. Pas një lufte të gjatë disa vjeçare me sëmundjen e rëndë të leuqemisë akute, mjeshtri i fjalës së lirë u shua mëngjesin e 15 qershorit në moshën 71 vjeçare. Nuk ishte një të dytë. Mjafton të thuash Mojkom dhe s'ka nevojë të thuash Zeqo, sepse kushdo e di cili ishte Mojkomi dhe çfarë i ka bërë për këtë shoqëri, për kulturën tonë, për qytetarët shqiptare, për politikën shqiptare, në mënyrë që këto të emancipohen në një rrugë demokratike. Ishte një figurë e rrallë, ishte një njeri i rrallë. Kontributi i Poliedrikut, i cili u lind në Libohov, u rritë në Durrës dhe kreu studimet e larta në degën e gjuhë-letërsisë në Tiranë, ka qenë i madh në letërsi, histori, arkeologji, filozofi, pikturë dhe publicistik. Mojko Mzeqo ishte nga ata njerëz, ata dietar të rrallë kohën e sotme. Ai ishte një bibliotekë lëvizse, të flisjet, bisedoi me Mojko Mzeqon, sikur edhe 10 minuta çerekore, duke si përshfletoje enciklopeditë tatare. Në intervistën e fundit për Report TV, vetë Zeqo, para një jave teksa rrëfeu librin Fata Morgana, paralajmëronte edhe se nuk kishte shumë kohë. Botim që pjesë e periudhës së pandemisë në një kuptim. Kisha shumë kohë të lirë. Është pjesë e koleksionit tim të ciklive që kam bërë unë me poezi, që janë disa cikle, dhe besoj se është plotësimi i veprësime, duke e ditur që nuk kam kohë më për të bërë tjera. Mojko Mzeqo ka qenë edhe një ndër rithemeluesit e Partisë Socialiste, deputet dhe ministër kulture, edhe pse që prej vitit 2007 nuk u angazhua më në asnjë institucion shtetëror. Mojkomi e tregoi se kush ka qenë. Mojkomi ishte deputet në Kuvendin e Shqipërisë, Mojkomi ishte ministri i kulturës, Mojkomi ishte drejtori i Muzeut Kombëtar, por me ndrimin e këtyre forcave politike që alternohen kohë pas kohe në pushtet, erdhi e djatha, e shpërfilli. Mojkomi ishte njeri i kërkuar, njeri i vlerësuar, dhe Mojkomi nuk e gjej kurrë veten. Vdekja është graviteti. Brelli i pritjeve të mëdha shpesh s'ndizet
Shkrimtari dhe studiuesi Mojkom Zeqo është doktorant i vlerësuar me titujt mjeshtër i madh dhe urdhërin Gjergj Kastriot Skënderbeu. Se kuptoni, populli klerofilt i kopshtit më brëhoret mua, sa po më shikon mbas kthimit. Ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion lajmesh mes zhvillimeve kryesore të ditës, ndoqët ato të cilat janë fakte edhe tek shqiptare.com. Informacionet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, për ju që na ndiqni nga interneti, nga celulari apo edhe nga të tjera platforma, ndërkaq që në lidhje me ato se çfarë do të ndodhë, ju keni mundësi të klikoni në çdo kohë edhe në adresën tonë zyrtare në YouTube, atu ku gjeni pra edhe video të programeve tona, të cilat keni mundësi të gjeni minutë pas minute. Ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion lajmesh mes të tjera shëndoqën. Arrin në shifra rekord të prekurishme COVID-19, autoritetet gjejnë shkakun tek hapja e bizneseve, në Durrës mbyllen 2 zyra tek bashkia, policia kemi listën e të prekurve. Bashkëshortja e tij me Covid nuk e ka penguar mjekun Ardian Meta të rrezikojë jetën e të tjerëve duke shkuar në spitalin e Krujës. Spitali kërkon policisë ta izolojë me detyrim, mjeku refuzon tamponin. Duke u betuar për ndershmëri e veja ish lideri demokrat Fatmir Hajdari kërkoi përpara trupës së vetingut konfirmimin e detyrës së gjyqtare e apelit, teksa u përlot KPK-ja zbuloi parregullsi në pasurinë që inspektorati deklarimit i quajti të paligjshme. Teksa opozita e re po i ban firmat për në listat e hapura dhe ndalimin e koalicioneve parazgjedhore, nismën po e mban në këmbë shumica parlamentare, radhitën pro kërkesës 3 deputet të mazhorancës. Ndryshe nga Basha Alatit, i republikan Fatmir Mediu thot në një marrëveshje në një intervistë për Report Televizion se qeveria tranzitore dhe ndryshimin e sistemit zgjedhor duhet rishikohen në tryezën politike. Pas apelit të vazhdueshëm në Report Televizion, më në fund pastrohet lumi i Tiranës, sot mbetet i lanë vendin gjelbërimit. Ish deputetja e Partisë Demokratike Albana Bokshi akuzon Ministrinë e Arsimit Besa Shahini pra se ka dëmtuar provimet e maturës shtetërore. Presidenti francez shpall fitore ndaj koronavirusit dhe deklaron se i gjithë territori i Francës tashmë është zonë e gjelbër. Shuhet në moshën 71 vjeçare mjeshtri fjalës lir Mojkom Zeqo, poliedriku i letrave shqipe që intervistën e fundit e dha për politikën, arkeologjinë dhe botimin e tij në Report Televizion, gjende i shtruar në spital prej një jave pasi kuroi prej disa vitesh ka një sëmundje e rënë në gjak, ngushëllon politika. Ju lënë në shoqërinë e programacionit, në orën 20 kemi edicionin e radhës. Deri atëherë, mirupafshim.